Mo, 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 mo! Oh, oh shit! Oh. Hey, hey, good morning, Logan. What's poppin'? Today we just dropped a new fucking merch, Logan. We have the new Maverick hoodie. It's the newest, softest, hottest merch in the game, which you can copy at loganpaul.com/shop. Stab on them haters. Also, Logan, we just dropped the new short, Maverick short, the hottest, softest Oh, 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 shorts oh. in the game. O ti, What? nuk ke merch. Si s'ka merch? Po s'ke be merch? The Maverick merch, baby! I have the short, I have the hoodie! Pi letre be e ke bo? No, Pi letre, o. nuk ka pi letre. është Maverick. No. Also, ladies and gentlemen, we just dropped the new cap! Të bon ma të mençët, ti bon trut ma të mençët. Edhe Duket se o pi letre. Maverick. No. Nuk je Logan Paul, pi letre. o. Bë... Jo, f off, unë jam Logan Paul. Time to break a play! Ma, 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 ma! Um, e plastika sa ajo. Logan Paul i then vërteta. Let's do it, baby! Mo, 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 no, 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 nuk jena ne. Oh! Mos. What the fuck? I guess tash jam Logan Pauli. Jo nuk je Logan Paul. Kush ta pastroje? Hola! S'ke asistente. Hola, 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 hola! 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 A few moments later. Nuk je Logan Paul! Jam Logan Pauli! Unë jam Logan Pauli! Ma gjë dhe youtubera tjere thu që jam Logan Pauli! Se krejt e din që ti je fake Logan Paul, yeah F Po! Ajo, Oh, fuck the Maverick! s'ke Maverick, ku ke Maverick? Yo, Maverick, what's up, buddy? What? Really? Did you smash? That's my boy! Oh, sorry, buddy. Maverick! Nuk nuk ka Maverick, nuk ka papagalla. Kjo Maverick! Kukullo! Boy! Kjo Maverick! Fucking Logan Paul! Nuk je fucking Logan Paul edhe kjo nuk ka papagalla është e kukull. Do me thonë nuk jam Logan Paul. No. Do me thonë nuk jam Logan Paul. Okej. Unë do bo PewDiePie. Okej. Ç'o bësh? Tash kena për të bo PewDiePie. Pse PewDiePie? Unë jam Je PewDiePie. Sure. Yeah, unë let, It's time for some meme review. Pewds. We go to the first meme. In Albania, if I have a problem, I just call the prime minister. Oh, all right. All right. Really? You do that? You just spoiled some corruption. Nuk je nuk je PewDiePie. We go to the next meme. Okay. What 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 is going on here? Është flamuri shqiptar me Spider-Man. Spider-Man. You are fake Spider-Man. Nuk je PewDiePie. Nuk je fucking PewDiePie. Kena meme review. No. Kur më thonë hajde iki marrim vesh notat e provimeve. No, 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 they, they put Drake in there. really? Really? What else do we have here? Nuk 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 je mo PewDiePie, nuk je ndalu, e di thjesht thjesht hiqi këto, hiqi këto, nuk je hec, Oh, hec. oh, hec, no, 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 hec, no, no, hec. no, no, oh, Nuk je. Oh, veshi, veshi. As Logan Paul. Oh. Nuk je. As, oh, as Jake Paul nuk je. Okay. Je vlogger, thjesht bën vlog. Okej. Hajde, bën vlog. E njerëz që ka unë jam Fatoni edhe sot kena Vlog tondi. Hey shok! Okej, okej, okej. A ta nisish vlogin? Okay, yeah. What's up Team Fam? How's it going? Yeah, mundova t'jem Logan Pauli, për shkak se Agoni më kish thonë se ti je Logan Pauli. Se krejt e din që ti je fake Logan Paul, yeah Aroni thot se nuk jam. U mundova t'jem PewDiePie, asaj nuk jam. Mase u mundova t'jem edhe do vlogera tjerë, po të jenë shitty vloggers, edhe nuk mund t'jem si ato. Vloggers? Ja. Se dhe janë vloggers për të tjerë. Mundohen, mundohen t'jem. Okej! Thjesht. Thjesht jam Fatoni edhe e kom Ronin këtu. Edhe welcome to the Team Family, baby. Mirë se erdhët në vlogun ton, mirë se erdhët në Team Family. Nëse është hera e parë që jeni tu e shiku një vlog, atëherë desha t'ju kallzoj se ne bojna vloga këtu, ne bojna edhe skeqe. Qa bëjmë tjetër, Roni? Drama! Oh shit, po. Kohët e fundit e kena një drama me këto dy youtubera. S'po më ish me ju ranë fish tash. Yeah, jemi tu bo diss tracka. Një herë unë e fillim e kom bo një diss track, mas ne ma ka kthy dikush një diss track, mas një një diss track tjetër, mas një një diss track tjetër, edhe në fund një diss track tjetër, edhe ko nuk ka autu me shumë diss tracka që më kanë bo. Po kjo YouTube, ladies and gentlemen, ka diss tracka, ka drama, ka skeqe, ka vloga, ka. Okej, kjo nuk duket marrë. Ka molla. Ka mo, ka molla? Molla. I need një moll. I need një moll. Oh, Roni. Unë mund të bëj me molla edhe juggling, nëse se din. A do të më shosh të bo juggling? Marr pa. Yo, let's juggle a bit. Woo! Çka për ju? Free show nëse duni, duhet bëni channel membership. Oh, po, edhe diçka ta sqarojmë channel membership për ju krejt që nuk e dini. Ajo që kena thonë ti videoja e kalume që është vetëm 9 cent, realisht pas ka qenë një glitch i YouTube-it. Ku dështi me veteta thot YouTube-i pas ka glitch. Po, yeah, ka glitch YouTube-i, edhe nuk është vetëm 9 cent, është 4.99 dollar. Po çka ka bo YouTube-i një gabim? Ka bo që në vend dollarit për ne në Maqedoni e ka kthy në MKD, që do me thonë denar, edhe neve thjesht na bjen 4.99 denar. Që do me thonë përafërsisht na bjen 5 denar, edhe kjo është një gabim që e ka bo YouTube-i. Ti lësh të mollat se më vjen se më duhen durët pak. Ja, okay. Kjo është një gabim që e ka bo YouTube-i, edhe për ju që jeni prej Kosove, Amerike, Gjermanie dhe prej krejt botës tjetër, përveç prej Maqedonie, për ju kushton 4.99, që është shumë jo fair, është unfair, bra. Po, s'kena që me bo, nuk është faj jon, është faj i YouTube-it. Edhe këtë e ka përmend Agoni te reaction i vet, e ka përmend edhe Amiri te reagimi i vet, po kjo nuk o gabimi jem. Jo, Agoni edhe Amiri e meritojnë një Oscar, edhe për këtë rend. Kështu. Okej, fam, kena dalë në rrugë pak për shkak se ne nuk kena mësu deri tash që të paguajmë qira, paguajmë internet, paguajmë telefon. Ço të ndodh, ço janë këto gjërat e re, ne deri tash shumë mirë kena jetu. Babi, mami, ju dum shumë. Yeah, we miss you guys. Also, edhe diçka tjetër, sa i përket punës diss trackut dytë është se diss trackun e dytë e kena gati, edhe është kry krejt, është inçizu konga, është bë gati, vetëm publish kam vet për ta shtyp, mirë po nuk do ta publikojmë për shkak se Agoni siç e keni pa është në spital, është rrit në Shkup spital edhe ka një intervenim të vogël. Për qatë kena për të prit pak sa të stabilizohet situata Agonit, mas ne kena për ta publiku edhe vazhdon kjo drama. Bitch please, hala nuk ka kry. Okej, Roni ti ha atë ushqim, po o tu mendu se çka të haje, kështu që Ulem një çik. thjesht do ulem qëtu edhe da e pres, mendohet çka të haje. Ju do ta dini se me Ronin është problem të jetojsh, se Roni numër një s'ën merr vendime asnjëherë. Roni, çka do ham? Se di. A shkojmë këtu? A shkojmë atje? Po ku dush? Po s'ka gajle, vendos ti ku dush. Roni, what the fuck is wrong with you? Hey, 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 what's up? Oh, cutie, shit, sa i mirë. Jo, team fam, ka në përshkup shumë qenusha, edhe qenë që janë të vujt për jetën, edhe janë kushte shumë të këqija, njëjtë si ki qenushi këtu, edhe kanë nevojë për ndihmën tonë, kështu që besoj se mund bëjmë diçka për këtë arsye. What's up, buddy? Have you eaten? Oh, los. Hajde, let's go. Herën tjetër që ju shihni një qenush ose një qen, bleni diçka edhe jepuni të hajnë për shkak se edhe ato kanë nevojë për ndihmë, edhe ato kanë nevojë që të hanë, edhe kanë nevojë për ngrohtësinë tonë. Diçka që e di unë shumë mirë është që nëse qent në qytet nuk jetojnë mirë, atëherë edhe njerëzit s'mundet me jetu mirë në qytet. Kështu që këto loçkat e gjetën bashkë këtu të bëjnë muhabet në mes rrugë, për qatë edhe në ndërhyrën Ishim po. pa që 2 vjet. Që 2 vjet nuk ishim po. That doggo eat whack. Kështu që Do marrim në banesë. Kafsh. Oh shit, yeah. Do të marrim? Ajde marr. Do të marrim pet? Do marrim në një. Oh boy. Oh, do marrim. Po një vetë se e kina. Di i kina. Ti bëjna tre. Okej, atëherë do marrim edhe një pet dhe e mendojna këtë. Ma shumë do ju kallzojmë edhe deri në vlogun tjetër. Mund t'ju Ti kallzojmë. fe mund të na sugjeroj diçka që mund të marrim në mbane. Oh ja, po shkruani komente poshtë nëse doni të marrim qenush, nëse doni të marrim mace, çka doni të marrim, krokodil, Drago apo nuk ekzistojnë. a, Okej. a marrim papaga? Fake Logan Paul. Oh shit, yeah. Po. Tash edhe me desh të marrish papagall, se në marrish papagall, se ke detojnë e kopjesh Logan Paul. Po, fake Logan Paul, fake Maverick, fake krejt. Ama ja, unë un realisht i kom desh papagallat edhe më herët edhe Abe para- le, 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 nuk e nuk e desh. Oh shit, that's so Albanian. Jo fam, e kom lënë Ronin banesë dhe tash jam të shku te Eralba. E dashura jem që fatkeqësisht, fuck, kom harru që kom edhe dash. Shit, jam shumë i keq at boyfriending, let's fucking meet her. A few moments later. Finally, we're here. Eventually. Team fam, jam të i mbajt non-stop. What the fuck? Jam të i mbajt non-stop t'vom headphonesat, earphonesat, ma saktë për shkak se jam të e ndju diss trackun e ri që i kena po, team fam. Okej, është bo gati diss tracku i ri, është krejt gati. Ja ndali pak zani që mos e ngjani edhe ju. Okej, është bo krejt gati, mirë, po nuk jena të e postu hala, si që ju tham për shkak gjendjes shëndetësisë, shëndetësore. Për shkak që për shkak gjendjes shëndetësisë, për shkak gjendjes, për shkak në intervenimit të agonit në operim. Okej. Dhe shkojmë back te Roni me njerë. Oh, well, we back home. Let's go. Oh. Woo! Hajde, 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 hajde. Ha, ha, ah! Hajde! Hajde, aj bëjmë shu. Roni. Sa ku marrë në banes, dem, jam më fillu me njerë me të pislume. Kjo ti family! Kush e koshin e parë, e fiton Oscari! E bëjmë! Okej. Hajde! A si janë ato për youtuberët? Jam për youtuberat, po, edhe ne janë youtuberat. Oh, shit. Shit. What? Oh, oh shit. Hajde. Okej, tash tash. tash. Puna nuk është që të bësh fare, puna është që ta japish kashin. Puna nuk ishte më fare. Ti fam, çka që ishte vlogu për sot? Edhe me çka që përfundojna, ti fam, ne kena për të po vlogun e ardhshëm. Se di ma la që kena për të po, është puna se duhet të thoj për në Kosovë prap për një takim. Kena për të informu ma shumë. Ju mos harroni ta bëni like vlogun edhe ta bëni subscribe kanalin për shkak se Team Family është të rrit. Në fakt, jo nuk është të rrit se YouTube-i ka glitch. YouTube-i pas ka glitch. Okej. Gjithashtu, për channel membership e sqaru, 9 cent është vetëm për tonë Maqedoni, që do me thonë 5 denar, për krejt tjerët është 4.99, i cili nuk është pa jem, mirë po ka për të rregullu edhe Maqedoni, besoj ka për të bo 4.99, që me ju informu prej tash që mas ne mos e mirë këtë shkuptim kishe unë e kom rrit çmimi, se unë nuk mund ta prek atë çmim, ajo është diçka që YouTube-i headquarters CEO ato e bon ai Suzanne Wojcicki, ajo tipka e bon krejt to problemet. Team fam, ne do shihemi vlogun e ardhshëm ose diss trackun e ardhshëm. Peace out!